Teatri Aleksandr Mojësiu në Durës ka njoftuar për ndarin nga jeta të aktores së njohër Dursake, Filika Dimo, e cila prej disa vite shjeton në Belgjikë. Fili Kadimo u lindë në durës më një gusht të vitit 1939. U diplomua në Departamentin e Aktrimit në Institutin e Lartë a Arteve në Tiran, pas studimit ajo filloj të punoj në teatrin popullor në Tiran, pjesë më të madhe të aktivitetit e ka pasur në teatrin Aleksandr Mojsiu, ku ka punuar si aktor e roleve kryesore në shumë vepra dramatike kras aktorve të njohër dursak si Nikolin Gjoja, Spiro Rumi, Kadri Piro, Marta Burda, Lazr Vlashi, Gashu Spiro e të tjerë ajo bëri debutimin e saj në kinematografin në vitin 1959 me rolin e vogël të shpresës në filmin Fortuna. Ajo luajti në katër filma të tjerë artistik. Filmi që e bëri më të njohur dhe më të vlerësuar atë si aktore është filmi televiziv me dy seri i RTS-s, Koha nuk pret, me rolin e Beatrice Schmid një role pokal nga më të realizuarit në kinematografin shqiptare të roleve me spionaj, roli cili kam betur në kujtes për interpretimin brillant bashkëshortja e skenografit të mathë të teatrit, Aleksandr Mojësiu, Zef Ujkaj. Teatri Aleksandr Mojësiu shprejnë ngu më të thella dhe të sinqerta familjarve. Upref në pashe shkruan teatri ngu shullime me të cilin bashkohet televizioni Adranet.